Pim nëpër autobuza, vajza të reja, edhe fëmijë kaq të vegjël janë të ulur, neve rrim në këmbë. Nuk ka për zotin, bëjnë sikur shofin telefonat, sikur kështu, nuk, për mua, flas për veten time, unë nuk. Po, e keni hasur ju vetë në Po, e kam hasur, po. Në pallat, që ulin kokën, Po, nuk fare, as përshëndetje jo, po, as nuk të respektojnë, po, që hajde se. Po, pse mendoni se ka ardhur ky ndryshim për keq? Ku nuk di çfarë të them. Nuk e di si ta shpjegoj këtë. Se nëse do ta krahasonim nga një brez më parë, është një diferencë e madhe. Shumë e madhe, shumë e madhe është. Nuk di t'i jap shpjegim. Them se mbase edhe vetë familja duhet t'ia imponojë. Jo t'ia imponoj, po duhen edukuar që të vegjël fëmijët me respekt për të rriturit. Kjo është, them unë, po, për çdo gjë. Të lutem. Ju uroj më të mira.